Se kam i okazion këtu për Beken, me që i paska ndru jetë dhe Peugeotja. Ndru jetë Peugeotja. Këtë golfin kaç këtu. Aha. Për Beken e? Për Beken e për Beken. Ua, do bëhemi tre me golf kaç më duket Po, Vesa. për, po, aty pra është ideja se ju të dy keni golfa kaç grirë? Po. Aha. Bani të tre aty në BG. Kate. Tash. E ke parasysh? BG. Ç'është kjo ore? Na bashkoj grupi golfive kaç. Ah, se Bani po grup aty, kështu, I bani në ato. strukturuar. Ah, bra. Po, E, po bre. kjo që ka më mirë se jona video, o ti Vesa. Po. Çfarë vit prodhimi është? Kjo është e fundit fare e 99-s a 98-s si vit prodhimi. Çfarë? E fundit, a? Kjo ka qenë e fundit se mas saj nuk u prodhu më. Fillon Aha. golf 5 e këto. Aha, Kjo është Është ka shku drejt e 2000 duket po nese. Por është super mjet po të them, është Ah. full option është, i ka të tana, të tana Golfi gjana. kaçe? Po e, është me katër dyrë, Oh. dy Ah, mrapa, dy para. Qa thua? Po çfarë tjetër? Me katër xhama. Me katër xhama, xhama ti ka ose me elektrik, po në qoftë se jetë njëri demel, ose me manivel, në qoftë se do me u bë dhe me stërvitje. I ka dy opsionet e? Të dy opsionet. Çfarë versioni që kanë? Dera Po, jo. para nga shoferi, nga pasagjeri ti viso, Aha. nuk hapet nga jashtë, hapet vetëm nga mbrenda. Për, Qa thua, re? për arsye sigurie, besoj, apo jo. s'punon. Ashtu është i gjë, pa bëhet ajo me 60-70 me lek, shko me elektroaut. Po, Fut na po. i na i fije për. Ke tapiceria i ka ra i çik, Qa këto thua, re? gjanat, kondicioneri punon, po nuk punon dhe aq mirë për momentin, Pse? sepse ka çarë radiatorin, po me 120.000 lekë e mbledhët. E mbledh, po. Edhe tavoni, sa i bote tavoni, e 50.000 lekë shkon duket. E, Tavoni po, me qa- vinovil ose me atak e njëjtë atë. Po Me qa vino thua, vin. po ke që nga cop cop o burr, qa qa Po i po Si fix. cop cop për ti, cop cop. Por Por Aman ka opsione që nuk i kanë as makinat më të fundit që kanë dalë të 2028-s, 2030-s, 2031-shit. Kanë dalë që tani në 2026-ën? Po janë për ato projekte gjëna që Qa janë. opsione ka kjo më qafsh që si Po, ka. pra, Kjo për shembull, kjo ka sistem antilypje ti biso. Si janë të lypje, më? Jetim semafor të Po, ujë po, aty, po, lloj me- S'vin lypsat. Nuk din lypsat aty Po, po. da, të vin lypsat? e? Jo. Kalon ke makina pare, ke Range, ke e dyta ke BMW-ja. E ka dhe imja Po, këtë, po. Po Se çfarë vëreu këtë, pra, Ai, nuk më duket Ju kanë ndaluar ndonjëherë lypsat ju? Jo. Jo. Ndaluar. Nuk kanë ardhur se për Po, ndaluar, fiks. s'ndalojnë ata po. Po pret ndalojnë që të kërkojnë lekë, parasysh. Mu maksimumi ka pështyke xhami. Po, po. Po se është tjetër më vetë. Nëse. Po, Po, Tjetër, ja, ka golf kaç. sistem anti-larje xhamash. Po nga ato që të rinë në semafor, ke vëzit që Po. din çan xhamin? Edhe ata si Ua, lajnë. Edhe mu s'kan ardhur Jo, asnjëherë po, të shefte. Ky është opsioni i mirë se hedhin ujë lanë ata dhe. Po pret se ujë lanë se ti e ke parasysh. Po, ajo. më keq e bëjnë ata. Po çfarë tjetër di? Që nga- Ka tjetër ka sistem antivjedhjeje. Antifurt, kështu alarm. Jo alarm ti, që alarmin e ja bo për 70.000 lekë ke një. E mbledh. E vleu. Po nuk ke nevojë gjithsesi sepse me dash me e parkua, viso ku dush, në autostradë, në mes shkretirës, në savana, Po. në Savana. Himalaya, në 21. E sigur që rej Le nuk i gjëma tap nuk e merr njeri, le edhe çelësat të vonë. Po. Le edhe nes po dush. Atë Nuk e vjen. këtë e kam dhe unë provuar, e kam harruar shumë herë. Për zotin, unë si mbylla herë për. Po ta, ore, në qoftë se ti kalon rrugës edhe shef aty në trotuar, një golf kaq me xhamat hap. E atë shkon menja me vjedh. Jo, valla ai do të hidhja në 200 lekë, në 400 lekë. Po Po, çfarë për vjen zotin. në një qok aty. Ne, tjetër ka sistem antipolic. Si antipolic më? U, ka kështu që dallon ku janë patrullat? ë? Ku Jo, atë po të dush ja instalon atë si gjë 230.000 lekë bën ajo si ajo ti thu për atë si tip GPS. Po pra, çfarë është Po një jo atë dialog? jo, po nuk Me ndalon njeriu. me 230.000 lekë mbledh, ë? Ë, Po pra, po nuk ke nevojë ti se Eh. është vet makina, flet vet materiali, malli. Po si, si? Si nuk të si antipolic? E zem do të ndalojnë ty patrulla, do të vi njëri polic ke xhami. Ha. Aha. Shokët e vet, kolegët e vet, do i than po ti atë gjete me ndaluar ti. Ç'a të i marrësh aty ti? Ti ai hallaxhi. Ai po të kishte lek, zërrishte me atë golf kaq. Ishte në range. Po pra. Po pra, ka pse do të visat kanë ndaluar në Po, makinë. mua më Ka kanë si? ndaluar, mua më Jo, kanë jo, ndaluar. ta shikoj edhe mu më kanë ndaluar për herë. Po. Po të kanë ndaluar se ju i manit pastra makinët, po lenja 3-4 ditë poshtë me nej pem, ishte full me glasa me gjana dhe Po. nuk ndalon njeri kurrë në botë. Edhe Tamam, edhe për po zotin. ndaloj do thot laj o gëzim thot. Po pra, maksimumi mund të ndalojnë për të dhënë ai lek për qok. Për Ta qok, jep se vet s'ke lekun lek për polic, lavazh. po, o. tamam. Po që fletër E po kështu ecën, ecën e ka shpejtësi. Ecin sa dush ti, Qa është thua? bu, është 1.9, Aha. naft, është ekonomike, është TDI, të të kuqe, in të kuqe, dën e ka të bardhë. do Është me- gjysë familjare, gjysë sportiv. Ah, Po harxhon, harxhon? Kjo maksimumi si me të thënë ti për shembull, Tiranë Durrës do 10000 lekë vaj. Kaq. Si vaje, si vaj, valla. Ç'është ajo traktore? Vaj, vaj, ore, kjo ka një problem se ka çat testate, ne kemi parasysh edhe vojnë e rrjedh poshtë. Ne kemi parasysh. Përzim me ujë. Ore, fal, me sa lekë mbledh kësaj radhe? Po tash, po të shkosh të Baminës, ke ke njani. Me 300 400 mijë lekë ta mbledhë e. Mbledh, ë? Ajo, ajo ma merr mendja as 80 kilometra nuk kap. Po Për zotin, edhe po, kjo kjo ka sistem limit shpejtësie or ti. Si sistem ndalim shpejtësie. Ka limitator. Ka jo limitator, jo, atë po të dush ja ve. Po sa lek shkon? Sa shkon? 140.000 lekë, 100 155.000 lekë bën njëri në Sauk. Mos thotë që ka atë që e lë autopilot, që e lë të ecë me 100 edhe ecën vetë. Po jo ti jo, o Viso. Je ti me golfin kaq duke hec? Kush të hap rrugën ty nga kthesa, të del Range nuk të le me kalu. Po, të del Benzi tjetër, të del Brabusi, të del Porsche Cayenne, të del tjetra tërci vërt. Po dum dumi del e s'ta hap rrugën. Po dum dumi, ciklisti, papaqisti të tana. Po jo, ky është opsioni i mirë në fakt se të ruan kështu mos ecë shpejt do të kaq. Po edhe mos ecë shpejt Po gjithmonë më bllokojnë të biçikletat. Po jo, se po ecë shpejt do do e djegësh testatën fare. Po, po jo, se nuk e djeg, jo se vajin e ke me vete ti aty. Jo, se me sa lek. Për çdo rast e ma 20-30 litra vaj 10 40 si ma bagazh ta kesh. Litra. Ore, po letra ka letra? Letrat i ka të pagume deri në 2020-ën. Si 2020-ën, ore? Jo, më fal, deri në 2019-ën, kur ka fillu Covidi, 2019-ën. Ore, jemi 2026-ën, çfarë po thua? Letra që nga jo, valla. Po, oj, a të thash që nuk ta lën policia. U, po, fiks, a, harro fare. do letrat. Po mirë, siguracion, ka siguracion? Siguracionin e po, valla, sa shkon siguracioni? 170, 160. Po, e mbledh për 170. 180, bare. Se kjo është 99, të vjetrat si kanë po, shumë. Po mirë, sa sa kushton? Sa? Vetëm 800.000 lekë vjetra. 800.000 lekë. Hiç Jo, pa pa këto që e mbledh. Pa, po mirë mos sa po të dush e mbledh, se po të dush e le pa mbledh. Po, se po e mblodhe ndalon policia, ju humbasin ato opsione. Po, pra, po. Ja mblidhe po të dush si se mblidh në ju, po. ne ndalon policia. Si ja, të vinë lypsat e gjëra. Po që flet Mi do do i themi, do i themi Beke sa të vi nga varrezat e po. lupit. Soni, ore me qira llaf, ju do i shkoni për qokë atje. Po do i shkojmë. Po pra. Për sa i hudhni ju? 10 a 20, sa po, e keni? Për për Peugeot 20 Sa e Për Peugeot 20 hidhet. 20 mijë lekë ka Peugeotja? Se e kishte 206, 206 20 mijë lekë bie. 20, se se edhe 20600 lekë. Ba, po po na rropi fare por po, po kush e 20 mijë lekë. Nëse ma bëni telefon më. Po hajde, hajde bashkë me ne shkojmë për shtatat, hajde. Shkojmë po. Hajde në odë, në odë. Mbaj, mbaj këtë golfin, mbaj. Këtë këtu e kam unë se nuk është shumë. Kush e merr? Kush e merr këtë golfin? Vetëm Bekja po e mori tani. Bani të tre aty NBG4. Je, je. Hajde në odë, në odë, ciao. A çikon çik bëma të javës tani. A? Po të shohim sa mund. Si gjithmonë nisën me shefin e madh. Po. Me me syzet e kuqe. Me gjyzlyket. Çka ka? Ka fiksim to.